A pe keni bre probleme edhe ju qështu kur po vjen koha e pauzës na për zyre, na për puna, s'po din çka me porosit, s'po din ku me hongër, po nam shyqyr kanë dalë qëto farë kompanitë e ushqimit, edhe tani kur po të vjen ushqimi, ti po del pe merr, edhe çka me pa aty, po qëllon naj që si indiani, naj që si marokjana, naj Bangladesh, qështu pi kanë ata shoferat, tash çka me bo, edhe ai po të fol anglisht, hello, do you speak English, ti pja bën, yes, of course, do you speak English too, edhe ai po ta bën, Që kaq, me rëndësi ti o me ditë se për mu. Po nejse me rëndësi me t'ardhë buka e nxehtë, e mirë, na knaqëm, na knaqëm për besë, po se di që ky Toli bre ku met? Toli? Toli? O, Toli! Toli, nënës, hajde, o, që kiruki në vogël. Pja kry një kangë Patosit te. O Patos je shumë i mire, shumë i mirë ti m'ki qillue, ni Porsche unë me fitue, e në shpi unë kejt m'i gzue. A din sa m'ka marrë malli për ty bre? A din bre që sa s'të kom pa ku je kon ti tej tash? Të ka marrë malli, a, më pas marrë malli, më kishe thirrë najherë, ti kurrë dje nuk më ke thirrë mu. Po, po, të kom, të kom thirrën, të kom thirrën shumë herë, disa herë të kom thirrën. Një me, a, po. ti mu ke thirra, ama ta shoh, hajt kallzom ku më ke thirrë ti mu. Çka me të kallzu? Telefonin dhe, numrin ta shoh ku më ke thirrë, hajt. A, po, po, që, që, që ta shumë e ty të kallzoj këtu që të kom thirrë, që të kom thirrë, po, të kom thirrë, që, që, e, që, e, që, a të pasna thirrë. O, po. Po ky nuk o numri jem, more, badihava më ke thirrë. Ky nuk o numri jem, ky o numri Taipit. Po badihava as Taipi s'ta çel. Pse? Ka dek tragjikisht. Po, ka pasur më zemër, ka rënë n'shok, kur ka mrri atje poshtë ka bo screenshot. Po një mea. Po. Po, unë kom menu që është numri yt, kom shku te enti për punë, ta kom marrë. Te enti për punësim, a? Po. O, te njerëz me nevoja të veçanta që aty? Po. Po, sa ti më regjistru? Po, ja. I veçantë, ti është e po, vërtetë. Unë nuk kam marrë numër hiç. Qysh s'ki numër, po ti telefon ki jo loçkë. Po, ja, po kom telefon. E. Po kom telefon me eSIM? Kartel s'ki, se ti numër ki. A, po, një me numër. Po, de. Jo, as numër s'kom. Veç për Instagram e për Snapchat e maj, që kqyre. S'kom numër unë. E pse më po të vyti numri jem? Po thash me thirr na herë, nashta më vyn naj sen. Për një me a? Po. Ja, s'kom. A një mere, 044, 284, 17... Jo, vallaj, s'kom numër, s'është numri jem. Hajt Tol, mos u shurdho. Në në po! Qy! Në po! Në po, vjen në ti, në po! Ja, ku ti vesh ti qenë? O, Haxhi Basri, haj se s'ka shi hanë të ti u mësuaj, ndoshta! Zonë ty të rëzoj, Basri, qy! O Basri, pëlqoja byreki se për byrek e ka. O, byrek e di në unë, që të ka zonë, tash, qy pra ti? O, Haxhi Basri, myte, myte, bile ja marrë në kune, bojna jokë në për dimën, myte qenin! A, që të ka zonë ti tash? E, ku të zonë? Qy! Ku met ai mut? Tol? A me pas thonë njeri në moshën 50 vjeçare që të hanë qeni, zhag i kisha ngreh ato dhe qenin, për besë. Ai, thojnë, badihava, thojnë, ai, ai qeni që le, nuk të hanë, ai edhe le edhe më hongër, dyjat. Po, u ngul, u ngul, s'ka mish hiq, a është e likur, ai s'di, shka, që nëntori e muti ma, ja nëntori e mut, çka është di me të thonë. Çe tu bo more aty? O, që për i pa qëtu nalë, me ndrejsh diçka që ti poshtë. E, me pak, te hyp. Dhe ka po në ti? As ke dekti me Xhemalin, a? Kush është ai? Ani, kush është ai? Kur t'jep ke pare, i ulshem prehen, a? Tash kush është ai? Për Tolin e kja? Kuku, mos më thuj pse dhe nëntorit ju ke ulë në prehen në herë, a? Edhe ati ju ke ulë, a? Veç a ki pare se edhe ty t'ulna. Më vëzë po? Qi? Këti urdhno. Allah hile, a për qëto po menon që unë ty tu na mprehën? Se më po ka shumë. Që më? Pak, more? Që me pak, jo më këto lira janë. Jo, këto lira janë, ka 1000 euro, po 1000, 2000, 3000 euro. Që, 2000, hajt. Ane, a po shkoj mi bo euro ti? Edhe, a tu ngjarë po do në ty a qa? Çka bën ti, çka dole? Erdha me pa zyrën, se kështu kështu më takon mu, edhe mi u pa juve a jeni gjallë. Jo, vërtet, zyra takon ty, a dush me ta paketu? Merre me veti krejt, se sa kanë vinë, merre! Ku është Kosi edhe Toli? Po ti me aplikanta, pse? A po, a? Po. E, doshta me të vet diçka. Po. A jena vet? Po, vet. Kështu, a ki naj shpi, a naj villa, naj... Qysh po thu m'ja bo? Qysh po thu m'ja bo? A dhe merr vetëm, më thuj qafën, dil përjashta. Hec! Unë jam njeri familjar! Qyre njëherë! Qyre njëherë! Dhifsha njerin familjar, pa cent në xhep. Ku me ka mërta shumë këtu? Ha, poshtë, po, poshtë, po, poshtë. Ja, film. Film që të banesat e Swiss Construction. Veç këqyre? Shumë të mira ko. Tepër mirë. O, ja, ko me ble një. Për një me? Ja, ja do, për një me ja vlen me ble qëtu. Po, e ble edhe ti një, po mi ka shi knaqëm. Për një me kom. Edhe, hej, po në harrova more krejt, po t'jap unë ty do pare, shko bli do flamura, do balona kaltër, verdhë dhe po festojmë, kena fest! Pse që po blina banesa, a? A si ti di çfarë ditë është sot, a? Jo. 17 shkurti, dita e pavarësisë! Po një me a, pse s'ke kallzu more, po a di që na familjarisht e festojmë? Ja? Po? Po s'e kom di? 14 shkurtin dhe 17 shkurtin e festojna krejt me një ditë i bëjna bashkë me 16 e festojmë. Që sa mirë, ma pak shpenzime. Po de, po normal. Po. A mi paret, a mi paret. Që i kom qatje te çanta, shko merri n'kuletë. Super. Edhe kur të vinë tani aplikantat e shohin që kena investu. U kry. Hajt, gutu. Mos i harxho krejt paret, Jo, breq. pare çfarë mos më lodh, hajt. Zyre për punësim? Zyre për punësim dhe jo vetëm, jo. Deshta naj ofertë dikun me shku në Evropë me punu. Po çfarë Evrope more, po e din që Evropa u mshel, krejt njerëzia po vijnë n'Kosovë dhe po punojnë. Na këtu kena nevojë për punëtor, edhe s'ka pas faj Ilir Shaqiri që ka thonë Evropa është bitch. Normal që po thom, edhe pse s'po këqyr këtu me i dikun punë, po atje a dit, haja, pija, rryma, masani ki me pagu qira, këto sene kushtojnë. Mirë, e ki. Normal që e kom mirë, edhe mu më ngu, ose rri n'Kosovë, ose hajt shko dikun në Maqedoni, pse s'po shkon? Po thu Maqedoni bën a? Po more qysh s'bën? Po thua. Amo, na s'kem oferta për Maqedoni, veç nëse del n'zezën. Ja, n'zezën, s'e kam kërkan atje, në Evropë hiç s'bën ma. Po çfarë Maqedonie, more po më bëj hajgare, veç tash, ta mati pulsin, ta këqyri sa i vendos ti? Ja, ja, ja. Po po e pash për pak e të unis për Tetovë. Kallzom ku je interesu me shku? Po ku të ka, veç me ikë prej qëtuit, s'më ka ardhë deshtë. Po, edhe mu valla. A di çka, lema numrin e telefonit, lema një email, unë t'i dërgoj ty krejt ofertat prej këtuit, ti masanej lajmëroj prej shtëpisë se diçka s'më po të bëjsha bre djalë. Hajt, hajt quec. Hajt, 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 hajt. Hajt. Sen s'më boni, po s'di çka ka mo vlla, s'un pi duroj njerëz hiç, nashta që hungra shumë gjelpt ma herët. O gishti! O qysh më ka bo gishti? Çka bo? Më ka fry gishti! Gjak më qet! Jo ma ballon koka. Po ballon de, veç. Po çka ke ble bre bir? Çka kom ble? Po, po çka na vyn ky steq këtu? Ah, lodër be kukull, pse çka ka lidhje? Po pavarësia është! Çka ka lidhje më që kaltër të verdh, do me thonë flamura, që që sa mirë kum bo ambientin unë. Ti mirë e ki, po a di çka po na mungon? Ha. Muzikë, pak atmosferë, Pa, qoj, me qe gjallu, sheje, hej, hej, kuqezi, o krejt Shqipëria, këtu, këtu, është Kosova, e Çamëria. Of mirën! A va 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 bukuroshe Për të mjashtë të A ki numrin e saj qikës? Po e kom. Pse? Thirre në telefon thuj, le të më pret jashtë, më ka bë me mik. Ja që aty të pret ajo, mos anin. A kuptu? Ja po po të pret ajo vet, e din vet ajo. A një zyra për punësimin? Po jena po tash jena pak pushim se jena pak në zonë, jena festë tu dekorue, e kena 28 nëntorin e Kosovës. Fuj be lopë, fuj. Lopë? Mu po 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 lopë, a? Po valla. Ti Mu po po lopë, a? Jo ty tha. Mu po po lopë, a? A, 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 po, a kuptu? A kuptu? A kuptu? Jo pa flamurit. Na fal. Ta dim, ta dim. Ngani, unë jam Fërki Fitnesi. Okej. Kom punë me juve, ma mbledhë ke stafin që pres. O, Stiqi. Po punë me juve, së po ulna. Ngani. Qa keni more? Po, kurgjo, vazhdo Haxhi Ferki. E, axhë më the a? Axhë më the a? Mu më the axha? Mu më the axha? Kur mos më thuni axha, a kuptu? A kuptu? Qashtu? Ngani. Unë jam Ferki Fitnesi. Fifi. FF. Po më muni me më thirrë Fifi. Më herët më kanë thonë Ferki Bicepsi, po i nala ushtrimet edhe m'ra. Tash më ka met veç Bi. Cepsi. Jetën e kom pas shumë shtirë. Shumë e kom pas jetën e shtirë. Po 3-4 herë e kom kryt të qanë. Që që, a dënë, që prek më. Prek më kryt. Që të kom qanë, që prek më. Preke të butët e bebës. Preke, preke mos besosh. A preke? Mm -hmm. Preke, bukurosh? Po, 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 po vret. Eh, shumë e kom pas jetën e shtirë. U krya që Ferki. Mos më thuj më aq, mos më thuj aq, mos më thuj aq, o djalë, mos më thuj aq. Mos më thuj, shh, mos më thuj aq. Mos më thuj aq. A kuptum? Aq mos më thuni. Eh. Qashtu. Ngani. Unë kom qenë një linjë fitnessa. Energym. I kam disa pika në Prishtinë edhe i kam një 4-5 pika në Tiranë. Po vynë punëtor. Veç po, ti pas ke ardhë gabim. Si na këtu japim viza për Evropë, për me dalë, jetë që baj bjothën til për jashtë. E vërtet është. Po normal. Ej! Ej! A di që të harxhoj në trotuar të harxhoj? Mos më rresin fëzjan atje. Ngani. Po më vynë punëtor, po më vynë staf, po më vynë pastrus, po më vynë recepcionista, po më vynë dikush rrjetet sociale. A i kryni çdo punë ju? A jeni për çdo punë ju? Po, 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 i kryjmë, i kryjmë. Ti në vendin e duhur, je fiks në vendin e sakt. Ti veç trego për çka ki nevojë. Për kit për për punëtor, menaxhment dhe menaxhment. A po kuptoni? Krejt çka çaj vyn në një fitnesi, më vyn ju me mi kry. A jeni në rregull? Po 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 po, në vendin e duhur je, mund veç A di çka? Ta bëjna na një ofertë, ta e bëjna na një Po, ofertë, ja çoj, po. të na vendosim, ha? A mund të ditë në a jeni ma shumë për po a për ju? Po për po, për po. Po, a jeni për po? A jeni për po? A jeni për po krejt? Po, krejt. Hajde për hajr kuft. Për hajr kuft. Nuk e për hajr kuft. Për hajr kuft. Qashtu. U krya që Ferki. Mos më thuni aq, mos më thuni aq. Ku me stiqi? Ku me stiqi, ga stiqi në këtë. Ha? Ngani, hajde mas meje u kallzoj pikat atje, a u kuptum? Po, po jam po din. E, e, hajde mas meje, a u kuptum? Hajde mos më rresin fëzën atje. Hajde mas meje. A e keni vre këta trajnerat e fitnessave që janë të mëdhaj, me me do tatuja, janë gjonë, me do zinxhira, duken të rrezikshëm, e thot more ti shtin, amo e kam një bindje që aty ne diçka bre me ju lyp ata janë shumë të butë shpirtin bre ta falin, amo veç duken qashtu, se kanjëherë menoj që këta lyjnë me barbika, bile bile ku shkojnë dikun me nejt veshin kësi penti, po, amo s'ka lidhje, s'ka lidhje, neve na ka thy se tash edhe ushtrojmë edhe punojmë. Ngani, kjo është pika jeme e parën. është në Lakrishtën, te rruga me zallën. Rregull? Je kam shkon shumë neva, po të kallzoj. Hajde mas mu. Qështu, djem edhe vajzë bukuroshe, kjo është pika jeme e dytën, te rruga Bejen. A shkojmë? Hajde. E, kjo është pika jeme e tretën, në rrugën Cejën. Po jo edhe e fundit. Hajde tash shkojmë në procedojmë, ja kallzoj vendin. Hajde mas meje. A ki Luizi një Big Brother, o, po ku me ditë, puna pa di hargjis. Hajde djem. Të shtoj puna, kush ka nevojë me ushtruan. A s'ka ka kërkushën në? Ku me ditën. Hajde. A ka ka në qilën. Au, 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 au. Emshir, Lakrisht, rruga C, rruga B. Kësmet në këtë Kosovën. Super, super. Djalë mos mos fol mos më shko nerva. Pazari i ri, stadiumi Dinamo, komuna Parisit. A, a keni në Paris, ha? Shuj djalë, shuj mos më shko nerva. Shuj Super. shuj më zhoj. Dathnë. Dathnë. Eh, që kjo është i kallzuan. Ai pitbulli ish i marrun këtë në laborator. Ajo boni be njëri aty që po puneke. Ka bëj ato formulat. Tha, kit kit formulë është, kit kit pigment, tha, edhe në lëkurën e ka pigment, kur po ta ngjit këtë tha, di po i bashkoj këtë dhëmb, nuk po di ke munalin. A ç'është? Kallzoj, a ç'është? Po, po që dhe, s'po një një ty. Këtë, këtë problem ishte te pigmenti i ngjyrës. Po, po, bëj boni njërë që punon aty. Që kjo? Që kjo? A këtë të nguën? Po. E, po. Qështu? Do me thonë? Kjo, o shlirua, o prish kjo? Mo, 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 më si prek se për tricepsin ato. Mo, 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 më si prek. Qështu? Do me thonë, qëtu i kem katër pika. Kem në mshirë, lakrisht, rrugën C, rrugën B. A u kuptu mën? A jena në rregull? Po na veç tri pika more i pam. Po? Që pika 4 hala nuk u çel që ta shilet për një 5 sekonda. Që, ngaj fishekzjarrët, u çelën. Hajde për hajr. Mo, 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 djale, mos më lyp fishekzjarrët, mos atë të pagun janë. Hajde për hajr. U çel. Për hajr, për hajr, respekt. Bukuroshe, për hajr. Qysh je ti, qysh po kalon, a jeni mirë? Rahat krejt? Po, ku me dit. Qështu, mu vyn stafën menaxhmentin. Dhe menaxhment, me më shty idetë e mia përpara, apo kuptoni? Mu më vyn staf, menaxhment. A jena në rregull? U kry, u kry Haxhi Ferki. Haxhi Ferki, e bëj diçka. Djalë, djalë, jo, ka dalë, ka dalë, mos më shko nerva. Hajde, nëse mos më thuj aq, mos më thuj aq. Vazhdo. U kry. Ata gjojnë një ekip të mirë të menaxhimit, me një ekip menaxhuese. Oj, jo. Shele më, nana viqet. Pse më? Po një për ekip menaxhimit. Për çka e nana këtu? Hm? Djalë, shumë po më shkojshin nerva. O ti, o ti me mo me ogjin, mo me ogjin, mos i prek ato, mos e sjell për ty ato, mos e sjell për me lujt ato, se kjo është investim. Hajde kënej. Po më duket të kom po dikun që djalin. Kon. Qëto? Ogjë e, mo, pasria. Mos... Pasria. Pasria s'lani. Pesaj e kësë Mos të kom përlo me naj pitbull? Jo, më mu më qena? Jo, më që fukas, dis, s'përgjana me qenë. Ti isha të mira, të Spider-Manit, apo? Jo, jo, në Super Mario. Që ka dhe patent? Mo, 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 djalë, mo, djalë, se ka, mo, se ka granim të. Bukuroshe, qysh je ti, a je mirë, si po kalon, rahat krejt, ka je ma vonë? Ti je të më shku nerva shumë, i ka merë frymë pak si pompin kënë, shty pak ma nena. Makull. Qa ty? Haxhi Ferki, kështu... Qysh e ke mirë ti? Mirë, mirë shumë, respekt. Po jo, a është kështu plot qika, po? Po. Qika shumë, a? Plot, kitë femnë është. Super, super. Ane mirë. E, shka kiti shka këtu që po folë, si... Unë ka pas met një farë hale peshkit, po ta monu me të bukës, po nuk më pat hekë që një 70 vjetë që të kam. Që? Po po më malun këtë ezofagin. Jo, ajo është ajo laringi është. Hej, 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 hej. Laringofagin, po malun këtë, që prek ma zogin. Që, a le ta preki? Ferri. Që prek ma zogin që të them. Prek ma zogin. Prek ma zogin. Është prek ma zogin. Veç se s'ka. Prek ma zogin. Po prej që faqe. Qashtu. E, qashtu. Mi, ngo, ata gjojnë një ekip menaxhuese, të kallzova më herët. Na e e e e gjojnë. Jo, se mi kam shku nerva, po Jo, kallzoj. mo, mo, pe, mo, mos shkon nerva, po mos të qy, no, jetimo, jetim që no, po, po, vetë ka shkel kamioni, no, vetë ka pi barikin, ky ka temperaturë, i cu mirë, i që. Jam jetim, jam jetim, me babe, me na. Që, që përdheli jetimin, përdheli një herë. Ja, be djalosh. Mos më shko nerva. Qështu, vyn ekip menaxhuese. A jeni gati ju për bashkëpunim? A qysh i keni rënë ata? Të keni i rënë ata? Se puna e ezofagit po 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 ma po ma. Ngo, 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 vetë edhe një pyetje, kam një pyetje konkrete. A është plot çika për se veta një herë po s'm ka llut kërkush. Ha? Po, me axhin, plot çika është. Ej, ej, mos u pyeti mu me axhin. Mos u pyeti kur ti mu me axhin, a më rresh? Kur mo? Unë rri në shang, Basria e bën pastrimin, Toli merret me klientat edhe çdo ditë ta dërgojmë raportin ditor. Bukuroshe, nuk di a jam njoftu me ty. Ferki Fitnesi, FF. Po ti mundesh me më thirrë shku emën përkëdhelës Fifi. Kosovarja. Si me pi një kafe, a? Jo, faleminderit. Në rregull, kontratën e bojna, vazhdoni për veshën e punës. Ju kqyrin kamera edhe vi kadal, kadal, kadale, kështu ka një herë, herë pas here ju përcjell. Hajde për veshën e punës. Merre këtë djalin këtë xhenazën që të ndonin jashtë. Në torë. A je mirë? Hajde. Mirë, jo, mirë. Super. Kush jam unë? Zoti hajre boftën, e kanë bo fitnessin modën, a? Sa ma posh, qaq ma in po je. Qyre, ma herët i kanë thonë bodybuildingën, tash po i thojnë pilates, zumba, fitnessën. Ku me ditën, sa herë punja njeritën. Qyre tash unë si pronor, po duhet me menu edhe për këndën e lojrave. Vjen gruaja këtu, ngjitet nalt, ta lën djalin poshtë, kënd lojrave, sa bin ta lën, vjen në trakën, tri orën bëhet qullën. Zoti hajre boftën, tana kushtet ja komplotësuan. Energymen. U kallën, u kallën, u kallën do akrabaën. A i të punuan? Eh, mirë, nuk ka nevojë për me fol, veç konfirmim më mbi. Qa jo? Si i ndrova anën pak, holës. O, mo me ogjin, mo me ogjin, se nuk... O, mo me ogjin, jo me ogjin. T'ja knoj një kongë patosit tem. O, patos je shumë i mire, shumë i mire. O, pastri! O, qëra për... O, qëra për e kemse... O, pastri! O, qëra për e kemse për për e kërko! O, bio, bio. Zi, është keqipia, këtu, këtu, është Kosova, e Çamëria, kuqezi, Shqiptaria, këtë vilajetën e... Ej, për të më jashtë të, a kuptum? Falni, ata shme thonë që të, bre. Ja, ty tha. Më po thu lup, a? A, a, ej, ej, më po thu lup, a? A më tha mu lup? Jo. Jo, jo, ty s'tha mu më tha. Po, bre, se kashtu jepa Ti që duhet të rreja. Ti që duhet. Mos më thuj më. Po të binë lambi. Jo lup mu, a? Jo lup mu për flamurit, a kuptum? Jo. Hajra, por, a? I kuptum, më toqë.